Shpërthim brenda minierës në Bulqizë, minatori niset me urgjencë drejt Tiranës me helikopter. Një shpërthim është regjistruar ditën e sotme në një minierë në Bulqizë, ku përpasoj është plagosur një minator i cili është nisur me helikopter drejt Tiranës. Aksidentet të kësaj natyre janë të shpeshta në minierat e Bulqizës.